por urohet në Tiranë fal një donacioni të shtetit të Kuvajtit një qendër e re për rehabilitimin dhe trajtimin e fëmijëve të prekur nga autizmi. Për inaugurimin e kësaj qendre u zgjodh data 2 prill, e cila përkon me ditën ndërkombëtare të ndërgjegjësimit mbi autizmin. Një streh që vjen 3 vite e gjysmë nga hapja e qendrës së parë rajonale të autizmit në Farg. Pa kush do ta besonte në atë kohë, madje edhe ne vetë që në një periudhë kaq të shkurtër do të bënim të mundur një tjetër ëndër për fëmijët dhe familjet në nevojë. Por gjithçka është e mundur kur bëhet me zemër, me vizion dhe me energji të pakursyer. Zonja dhe zotri, kjo qendër që inaugurojmë sot është vazhdimi i dhuratës bujare të qeverisë kuvajtiane, e cila ka financuar ngritjen e saj pas një kontributi të rëndësishëm që dha në ngritjen e qendrës së parë në Farg. Me këtë rast, dua t'i shpreh mirënjohjen më të thellë ambasadorit të Kuvajtit, qeverisë së tij dhe fondacionit Aquaf për mbështetjen e madhe, pa të cilën kjo qendër nuk do ishte ngritur. Fondacioni Fëmijët Shqiptar ka prodhuar me rastin e kësaj dite simbolin e saj dallues, logo ndërkombëtare e cila përdoret në të gjithë botën, e cila është një fjongo e veshur me pazëlla. Me rastin e kësaj dite, presidenti e Fondacionit Fëmijët Shqiptar, Liri Berisha, kërkoi kontributin e gjithë secilit në kuadër të ditës ndërkombëtare të ndërgjegjësimit mbi autizmin. Autizmi është disi e vështirë për të dalluar, pasi fëmijët e prekur nga ky çrregullim në pamje të parë duke normal. Njerëzit e prekur nga spektri autizmit shpesh ka një shtrirje të kufizuar interesash. Shfaqin mënyrë të sjelljeve të përsëritura, si dhe reaksione specifike në mjedisin dhe rrethanat e përditshme. Sipas shkencëtarve, njerëzit autik zakonisht kanë prirje të veçanta në fusha të ndryshme, prandaj inkurajimi dhe përkraja për të zhvilluar më tej aftësitë e tyre ndikon pozitivisht në largimin e energjisë negative që mund të kenë ata. Me njohuritë bashkohore, mjete dhe metoda, autizmi mund të përcaktohet nga mosha rreth 18 muajshe, me çka krijohet bazë për ndërhyrje kur truri është ende në fazën e formimit. Me zbulimin e hershëm të këtij çrregullimi, rriten shumë shanset që një fëmijë të bëjë më pas një jetë rregullt shoqërore dhe shkollore.